Nëse bëhet i penduar, atëherë do na tregojë edhe krimet të cilat kanë pasur dhe impakt të madh publik. Të paktën në dosjen e fundit, prokuroria e posaçme citon në një moment që ish deputet i Partisë Socialiste Arben Doka kërkonte eliminimin e durimbamit për një arsye. Vrasja Aleksandër Ndokës, e vllajit të tij në derë të banesës dhe kishte informacione dyshime që kishte marrë pjesë ose e kishte organizuar durimbami. Për llogari të kujt aty nuk del, të paktën në atë dokumenta që ne kemi. Dhe patjetër që nëse do dali se kush kishte interes për të vrarë një politikan lokal, do na dalin ndoshta edhe emra politikanësh të cilët mund të kemi edhe sot në sferën tonë politike, publike etj. Me radhë. Durimbami po ashtu ka informacione për vrasje të bujshme që kanë ndodhur qoftë edhe në Tiranë, e përdo jo vetëm, edhe në qytete të tjera. Ka informacione po ashtu edhe për çështje të trafikut të drogës, sepse është njohur si një nga zonat ose ndryshe i fortë i Nikës, edhe pse nga akuzat nuk ka arritur kur të provohet të ketë dënime, fajësie, apo dënime që kanë qenë minimaliste pra në ngarkim të ti. Një njëm ka personajet, mendoj unë i lidhur shumë ngurtësisht, qoftë me biznesin, qoftë me politikën, por i njohur i fort në zonën e ti në mënyrën se si vepronte, në mënyrën se si organizonte grupin. Ajo që na bënte përshtypje të paktën te dosja e fundit ku del durimbami është që ai kishte sinjalizime që edhe Bendoka kërkonte ta vriste dhe organizon armatën tjetër kundërshtarët, duke përfshirë këtu edhe numrin ish numrin 2 të bandës së Durrësit e Ndrit Doklen, duke përfshirë dhe eksponentë të tjerë të krimit të organizuar, në mënyrë që të bëhej mundur eliminimi i ish deputetit të Partisë Socialiste, sepse ai kishte informacion që po tentonin të vrisin njëri tjetrin. Dhe ai që bënte rolin e të themi e shkëmbimit të informacioneve ose personi që bashkëpunonte me dyja grupet, ishte Marklen Hake, i cili arrestua pak më parë nga ana e strukturave të policisë tiranës po në zonën e Niklës. Ne kemi thënë vazhdimisht Nika ka prodhuar gjithmonë krim sepse politika i ka përdorur për qëllimet e veta dhe për interesat e veta. Pra Nikla nuk është asgjë tjetër në rast se do të ketë një vullnet të caktuar politik për ta shpërbërë atë zonë, për t'i arrestuar këta njerëz dhe për t'i vënë përballë drejtësisë. Durimbami di shumë dhe mendoj që shumë njerëz nuk janë të interesuar që ai të flasë. Dhe do të jetë pak e vështirë mendoj që ta bësh Durimbamin të flasë sepse veprat për të cilat akuzohet nuk janë aq të rënda sa për ta vënë atë në një lloj presioni të madh në mënyrë që ai të flasë. Por nëse do flas, do kemi aq shumë ngjarje sa do harrojmë gjithë gjërat që kanë ndodhur, do të merremi pikërisht me vrasjet, me implikimin e politikës. Çfarë moshë ka nisur? E ka nisur shumë i ri, ka nisur duke karriera përgjithsisht e dy njerëzve më të paktën të anatemuar më shumë të kohët e fundit në krimin organizuar e kanë nisur duke bërë vjedhje të vogla, si Nureddin Dumani ashtu edhe Durimbami. Nuk ka një moshë shumë të madhe, por e kanë nisur shumë herët në krim të organizuar. Të paktën në informacionet që un kam, Bami vetë si individ kohët e fundit ose vitet e fundit nuk bënte vrasje, por kishte strukturën dhe armatën tjetër të vrasëve, të cilët ai bashkëpunonte, siguronte vrasës, organizonte vrasje për llogarit grupeve të ndryshme kriminale, për llogarit të interesave të caktuara, sepse nuk Nikla ka qenë gjithmonë ajo ura lidhse mes të gjitha grupeve kriminale. Grupet kriminale ku nuk donin përplaseshin me njëri tjetrin, përdorin gjithmonë grupet e Niklës. Dhe një nga personazhet kryesor me cilën ata kishin kontakt ishte pikërisht Durimbami. Sa rrezikon me këto vepra? Nuk di të them të rrezikoj shumë, sepse njëra nga ata janë sigurim kushtesh për të kryer vrasje, mos gaboj dhe ka dhe çështje të trafikut të drogës. Sigurimi, nuk di të them. Jo, e ta them, sigurimi i kushteve për vrasje është deri në 5 vjet, ndërsa kultivimi, nëse je drejtues organizues, shkon deri në 15. Domethënë, janë kjo e dyta është vepër e rëndë, nëse je drejtues organizator i kultivimit, trafikimit etj. Etj. Edhe pjesa e grupit kriminal. Çfarë pozite ka dhe si po e trajton këtë spaku? Por kam përshtypjen që do ketë edhe gjëra të tjera për cilat ne nuk kemi ndjenjë. Gjeni fakti që prokuroria posaçme po insiston me këngulje shumë të madhe të marrë Durimbamin për ta ekstraduar. Ishte Plarin Dervishe i pari në listë, pasti dhe Yrjan Meçe, pasti vinte pikërisht Durimbami. Fakti që është njohur gjithmonë si Forti Niklës, një nga personazhet që di shumë. Ne kemi thënë edhe për Marlen Hakën, cili ka qenë po ashtu një nga bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë dhe më pas në një nga dosjet e fundit deri zonte që Markleni tenton të vrisë Durimin dhe Durimi u thoshte grupeve rivale që unë ju jap gjithë, ju a nxjerr në prit përveç të vllajit tim, Walter Bami, që nuk e jap, po të tjerët ju a jap gjithë kush do të vrisni këtë doni nga grupi kriminal. Mendoj që ai di shumë dhe ka shumë për të thënë dhe nëse do flas, do i bëj një të mirë këtij vendi se do dalin edhe krimet cilat kanë vite pa autor. Mira, pse mund konsiderohet sukses ekstradimi i tij përveç asaj që thot Glidona me të drejtë dhe Karamuço që di shumë
mund kuptohet shumë. Çfarë lexohet tjetër në këtë përpjekje të SPAK-ut për ta sjell pikërisht Durim Bamin në Shqipëri? Me cilat dosje mund të lidhet gjithashtu? E para bie miti i oazit të djemve të Dubajit. Po. Dhe konfirmohet edhe një herë fakti se prokuroria e posaçme vazhdon të ketë mbështetje edhe në territore ku kufit janë të vendosur jo vetëm për Shqipërinë, po për marrëdhënie juridiksionale flas, pra për ekstradimet edhe për shtetet tjera të cilat kanë humbur trofet e tyre në krim dhe përballjen e atyre që ata kërkojnë me drejtësi. Pra me këtë ne provojmë që prokuroria me këtë rast, me këtë rast, në rast se përsëritet, në rast se përsëritet që Durim Bami t'i dorëzohet Shqipërisë siç erdhi me veshje të momentit siç po qëndronte në shtëpi me shapka Laren Dervishi, tregon dhe i thot shumë kujt tjetër që është në Dubai, apo në Ekuador, apo në Brazil, apo fshihet në Spanjë, apo kudo tjetër, edhe në Shqipëri është një vend i mirë, siç po rezulton për të fshehur, sidomos në Tiranë, se një ditë drejtësia është mbas derës. Pra ka aksesin e para bie miti. E fort me bie miti, shtetet e tjera, bie miti. Spaku. Oazi, kur e fjala që ne kemi përmendur Dubai, djemtë të Dubait, streha, ata kanë prekur kur, kanë për tingur atje, kanë shpërtuar para atje. Do jetë një mesazh shumë i fortë. Do jetë një mesazh shumë i fortë. Ju i mbani mend pamjet e verës se si erdhën të dy prej atyre djemve të Dubait dhe se si ata u përballën pastaj me gjykatën e posaçme, e kemi thënë vazhdimisht. Ai miti që fillon dhe vazhdohet të regohet në studio, vazhdohet të raportohet për çfarë din ata ose mund të din ata, çfarë mund të rëfejnë apo kanë bërë ata, vjen një moment edhe para gjykatës që dhe më i tmerrshmi, kur ulet dhe është përballë aty në atë që ne themi e keni lexuar shpesh ka fazi qelçta, apo ka fazi hekur që është diskriminues kur e thua kështu, po megjithatë vjen dhe me kalimin e kohës kur fillon dhe dëgjon ligjet, përgjimet e tjera, atyre fillon dhe paksohet dhe ligji kthehet si forca e asaj pikës mbi gur. Dhe kjo mund të ndodhë në rast se realizohet. Pse thua prapë në rast se? Sepse jemi në derisa Durim Bami të vinë në Shqipëri, unë jam duke folur në kuptimin me nëse. Pse? Sepse kam dëgjuar vazhdimisht edhe ministrin e drejtësisë, zotin Urs Simanja, që u ankua se kemi diçka që nuk shkon dhe ne nuk dim si ti marim djemtë e Dubajt. Kam dëgjuar kërë prokurorin e SPAK publikisht të ankohet dhe të qaj halë si do t'i kemi dhe nuk është treguar i rezervuar, as kërë prokurorin e SPAK pavarësisht gjithë shka e sofistikuar që është në shërbim tyre që shko një ngërç për shkak se Dubaj nuk i sjell, nuk i e pas kujt. Dhe mbasi përsëritej, ta u lan balla gjithashtu si ministër në atë kohë, i brëndshëm tha që do përdorim një teknik tjetër, një artifis tjetër,